Ndëruar telespektues mirëmbrëma. Një ngjarje minutave të fundit na detyron që emisionin e kësaj mbrëmje ta spostojmë për pak minuta dhe t'japim vëmendje për shkak të rëndësisë së ngjarjes. Rëndësisë themi sepse në fakt edhe pse ne do themi, do flasim, nuk ndodh ndonjë gjë e rëndësishme siç ndodh rëndom në vendin ku jetojmë. Nuk ndodh asgjë. Dhe ndodh gjithçka. Çuditërisht. Në portin e Durrësit është bllokuar 30 ose 31 kg kokainë të ardhur nga Amerika Latine, nga Ekuadori. Por ndërkohë kjo lidhet me një moment, me një operacion që vazhdon, lidhet edhe me një sasi tepër të madhe, ndoshta kjo në ngarkesë kapur lidhet me një sasi prej 6 tonës të bllokuar pas operacionit në Durrës, të bllokuar në Malt. Edhe një sasi prej herë 20 herë më shumë në Malt. Dhe fjala është për këtë sasi, për ndoshta edhe tjetrën, të Banane King, të cilën në emisionin ton, por dhe një pjesë fare e vogël e medias se ka lakuar shpesh. Them fare e vogël sepse media shqiptare, sikundërse autoritetet janë nuk pothuaj se nuk merren fare me këtë problem. Kur të media shqiptare, jo vetëm artistë të njohur dhe emrat më dhenjë që vënë fytyrën e tyre, të kjo kompani kanë vënë fytyrën e tyre të madhe, të njohur, por dhe mediat opozitare, thellësisht opozitare, të identifikuar si media të drejtë për drejtë të opozitës, kanë poshtë shirita të konsiderushme, të ndriçuara fort të kësaj kompanije që sjell ngarkesat vazhdueshme dhe nuk i hynë gjë më kem. Një kohë kur në vendet të tjera, kompanitë të tjera, edhe për sasira minimale, ose njerës përdorus ose shpërndarës të rëndomtë, janë tani në dyert e drejtësisë dhe në përburgje. Zoti Hoxha, bashkë do flasim, para se të flasim dhe me pjesën tjetër, të si të një kam, apo të bëjmë prezentimin më mire, Artan Hoxha është në mbrëmjen e sot me mua, për diskutuar për pjesën që ne kishim përgatitur, por rastësisht është dhe ky problem, të cilin do ta konsiderojmë, siç tham. Elgjys Muzhaqi, ekspert sigurie. Përshëndetje. Elgjys, faleminderit. Entona Bilega dhe meritan se jam një bashkëpunëtor të prershëm të emisionit të Pa Ekspozuarit. Problemi që ne do të diskutojmë gjerësisht me këtë panel është hakerat këtë radhë kanë nxjerrë lakuriq, kanë sekretin, kanë prishur sekretin e shërbimeve sekrete. Dhe këtë do të diskutojmë, por pasi të flasim për bananën tonë të mrekullueshme që sjell sasira të konsiderueshme droge dhe pastaj i shpërndan në të gjithë Evropën. Pra, zoti Hoxha, ç'është informacioni i kredit që mundojmë deri tani, edhe pse ka fare pa kohë? Në fakt, ne kemi mos gaboj që nga fillimi i këtij viti, pra në janar, të paktën te studioja jote, këmë thëmë drejtën është të vëndi që është përmëndër më shumë kjo temë, dhe që vazhdimisht kemi folër rreth të njëtës linjë të narkotrafikut, të njëtës mënyrë që është përdorë, dhe po thonjë të njëtëve operatorë. Dhe gjëja që kemi këmë ngullur që nga janari, pra kur u kap një sasi e cila dyshoj në 1 tonë e 980 kg, pra ishte sasia që kishte kaluar, dhe ne kapëm vetëm një sasi për 118 kg. Ajo e famshmeja që u deklaroi grabitur në fillim në Romanat, kamioni me banane. Që nga i moment deri sot, të gjitha rastet e tjera në Shqipëri, ku është kapur, është gjetur kokainë, qoftë dhe në pjesën e jashtme të kontejnerit, keni parasysh që bananet vinë nga, me që kam dhe të freskët eksperiencën, sepse shkova në portin e Guajakilit, dhe Guajakili nuk ka një port, por kishte 4 porte, dhe nga të 4 porte, 3 nuk ishin skaner fare, nuk ekziston të skaneri. Por, ju kishte... bëni fjallë tani për në botën arabe? Jo, flasë në Amerikë Latine, kështë para i muaj. Pa, dhe vajtë pash, takova drejtoresh në porteve atje, dhe ishte vetëm një port, i cili ishte me koncesionar, dhe kishte marrë një kompani holandeze, sepse porti Rotterdamit është porti tjetër kryesor në Europë përveç Anversës, ku zbarkojnë sasit e mdhat kokainës. Dhe holandezët kishin vendosur që një port të amernin vetë dhe kishin vendosur skaner për dërgesat që shkoni në Rotterdam.
Por nga rkesat e tjera që lëvisin gjithë botën, nuk ishte skaner, nuk ekzistonte skaneri. Fare. Pra atje s'ishte problem për ta kaluar. Problemi ishte si do ta merrje. Dhe në Europë problemi është që ta marrësh pa hyrë në skaner, sepse kontejnerët nuk zbresin direkt nga anija dhe kalojnë skaner. Kontejnerët qëndrojnë në radhë derisa ato virava, sepse janë kontejner frigoriferik dhe ato kanë një grafik kur merren. Nuk merren një herësh. Ato bananet, pasi merren aty, kanë nevojë të piqen, sa të vinë të papjekura. Dhe asnjë kompani nuk i merr të gjithë kontejnerët një herësh, por i merr mbas një grafiku ditor, në mënyrë që merr një, dy ose tre kontejner, i përpunon, i nxjerr një treg, i shet, pastaj shkon e merr tjetrin, sepse nuk i përpunon dot të gjithë. Ngarkesa e fundit që ka ardhur kompanisë Ziko Sha apo Bana Kingu që njihet më tepër, e njëta kompani. Po për sot, i kanë ardhur 84 kontejner. Ajo sot është importuesi më i madh i 84 kontejner ku kanë po, i kanar, drog, më fali i banane. I banane. dhe ajo që bën përshtypje në rastin e sotëm, pra, është e njëjta linjë. Pra, në qoftë se tek Alba Exotiku, pronari i cilës u shpallën kërkimi u arrestua dhe vllai vetë ku diun tjerët, i gjendeshin në pjesën frigoriferike, në pjesën e jashtme, ku mund ta fusin në port. Atje dhe janë sasi vogla. Kur është brenda kontejneri, pra është brenda narkën e bananëve, do thotë që është nisur që aty është e koordinuar çdo gjë. Në pjesën e jashtme, ata e fusin atje nga jashtë në port, gjatë kohës që kontejneri është mbushur deri në port, dhe e marrin po në port në pjesën e jashtme, hap kapakët e kaloriferit atje dhe ti i merr ato. Tani çka ka ndodhur? Rasti i sotëm është rasti identik që po të hapësh ti emisionin, pse nuk e pasu kohë, po ishte edhe javës tjetër ke. Ja, hape dhe gjej atë janarin dhe kanë bërë dhe shpjegimin dhe sa arka janë, sa shpesh arka, sa merr një kontejner, gjitha me. Po, do ta kemi një mision. Çfarë ka ndodhur sot? Në rastin e 29 dhjetorit vitit kaluar, u gjetën 119 kg banane, të futura në arka drogë. Në kokainë, pra 119 kg kokainë, të futura në arka, të cilat e kam peshën standarde 19 kg. Pesha bananës. Cicila... Dhe 2 kg është kartoni, është 21. Kaq peshon një ark, një kuti, në ato që duket në kamë. Dhe çdo ark banane, nga ato që u kapën, kishin 17 kg kokain, kishin vetëm 2 kg banane për sipër, dhe ishin të futura me reshta. Në fakt, ne kapëm vetëm 119 kg që trafikantët nuk e morën dot në durës, se një tonë e 800 kg e morën ata. Kjo u ngeli pa marr dhe u kujtuan ta merrnin rrugës. Sot tani, pse përkojnë këto raste dhe me rastin e Korrikut që ne e kemi përmendur po këtu, ku u arrestuan një pjesë e personelit të sigurisë portit, ku u tha që u zhdukën 60 arka me banane, se bananës kjo. Po hyri 1 ton kokainë aty, 1 ton e 20 kg. Ka qenë rasti i mos gaboj 17 Korrikut. Tani në të gjitha këto raste ku kompania e cila ka bërë importin është e njëjta, është gjetur e njëjta formë. Pra është gjetur brenda në ngarkesë, jo në paretë, edhe kjo është sotmja. Pra në dhjetorin e vitit kaluar, në Korrik. Te kjo është sotmja. Janë kapur dy arka, te këto dy arka me banane janë gjetur. Policia thotë që janë kapur në fillim tha 30, pastaj 31 dhe tani në fund 33.5. Është standard, 17 kg ka njëra, 17 ka tjetra, ka nga dy sipër. Dhe kokrat e bananave. Tani, çfarë ka ndodhur në rastin e sotëm? Policia deri tani pretendon që skaneri e ka nxjerrë të pastër kontejnerit. Pra që nuk ka skaneri ynë. Ynë. Që nuk mund të ketë qenë fikur thua, po nuk shes skaneri. Një minutë. E ka nxjerrë të pastër dhe thotë që kontejneri ka qenë nuk ka patur element që mund të dyshoj për ngarkesë kokaine. Çfarë ka ndodhur? Nxorë dhe pamje policia, nxorë atë qenin që shefat i mbrapa ti, dhe thotë qenia e kapi e zbuloi, sepse këta, edhe pse doli e pastra ajo nga kontejneri, e hapën kontejnerin, dhe futun qenin dhe qeni i gjeti se në cilat arka, sepse çdo kontejner ka 1040 arka. Pra nuk është sasi, vetëm ta shkarkosh kontejnerin. Pandi me qenin, thuj, tani, pra sasi e shkaj. Diçka, fakti që kjo u gjetë me këmbngulje, pra, duke edhe pse skaneri kishte nxjerrë pasën, dëshmon që kemi të bëjmë me një informacion që vjen nga i cili na është servuar nga lart. Dyshimet janë që një sasi shumë e madhe për 6 tonësh është e të njëjtës linjë, pra e të njëjtës rrugë kokainës, është kapur në ishullin e Maltës. A ka lidhje kjo me këtë që u kap në Durrës? A do vinte ajo këtu? A është e njëjta organizatë kriminale e cila po lëviste sasinë në disa drejtime për në Europë? Ne ende nuk e dimë, kjo është pjesë e hetimit.
është fakt që anija që ka ardhur sot, ose kontejneri që është hapur sot në Durrës, është nisur në 20 shtator nga porti i Ekuadorit, port Bolivar, në Paqësor. Në datën 30 shtator ka kaluar kanalin e Panamas, për të hyrë në Oqeanin Atlantik. Në datën 21 tetor është rruga ku aq i duhet ka qëndruar në Gioia Tauro në Itali. Po kjo është 6 tonë vetë. Gjitha kjo që ka ardhur, po flas për këtë që ka ardhur këtu. Edhe ajo mund të ketë bërë një tonë rrugë, nuk e di me saktësi atë. Pra, po këto janë porte tranziti, nuk janë porte që kalon në skaner. Dhe në datën 28 tetor, pra 5 ditë përpara, Ania ka ardhur në portin e Durrësit. Tani, kur shkarkohen kontejnerët, thashë njëherë ato kanë një grafik që kompania vjen i merr. Fakti që aty është këmbullur, që te ky kontejner është kontrolluar dhe me qenë mrapa, edhe pse skaneri, siç pretendohet, sepse unë ende nuk jam lidhur dot me përfaqësuesit e skanerit, skaneri ka një kompani private. Dhe se kam parë edhe herë tjera, kam parë një përplasje midis kompanisë që kontrollon që ka në administrim skanerin, edhe autoritetet tonë shtetërore, sepse donte lëm fajin njëri tjetrit, kush e ka fajin. Dhe në rastin konkret, sasia që është kapur sot, itinerari që ka përshkuar anija, ose kontejneri, mënyra se si është përdorur ajo, dëshmon që kemi të bëjmë me të njëjtën linjë, tani gjatë këtyre 10 muajve, pra nga janari deri sot. Kanë kaluar, 1 tonë e 981 kg ka qenë ajo e fillim vitit. 1 tonë e 20 kg ishte ajo e korrikut që ne nëzorëm vetëm që na mungonin 60 arka, se nuk kapëm do të gjë farë. Fut dhe sasin që është kapur sot, po heqë ato sasit që u kapur në Ajonia që erdhi me qymërguri nga Kolumbia. Dhe, ba, vetëm sasi të kapura, pra deri në këtë moment, ne kemi gati 3 tonë. 3 tonë? 3 tonë kokain. Pra 3 tonë në një port si port i Durrësit. Dhe njëte kompani? Sigurisht është njëte kompani. Tani, 3 tonë është sasi e frikshme. Për një vend si Shqipëria, se vend, ne jemi vend tranziti, ne nuk kemi vend, nuk ka treg Shqipëria për 3 tonë kokain. 3 tonë kokain me çmimin e shumicës në treg, 27 apo 28.000 euro kilogramin, në Ekuador e merre për 1.000 kilogram, për 1.000 dollar kilogramin. Ose mund ta merre edhe gjysmë për gjysmë çmimin, pra ta merrni falas pjesën tënde, por të shisni edhe pjesën që t'jepte ka të ndaluar busit aty. Tani, në shofer se për fat keq kjo është historia më tragjike, por sot prokurorët e Spakut më në fund kanë vendosur të shkojnë vetë, sepse rastin e 1 tonë e 900 kg nuk e ka Spaku sot e kësaj dite. Nuk e ka të Spaku. Ja kanë lënë prokurorisë Durrësit. Nuk e di pse e kanë lënë, punë e tyre. Sot prokurorët e Spakut kanë shkuar aty, por besoj që prandaj kanë shkuar sepse do të jetë një informacion një operacion bashkëpunim me partnerët. Fakti që policia ka qenë aty me kamera, me qend, me përgatitur, do të thotë që sigurisht e ka ditur, sepse ndryshe nuk ka shanse në herë tjetër të vëm me të jemi kaq të përgatitur. Janë shoqëruar deri tani 8 persona, punonjësit e kompanisë kanë shkuar për ta marrë dhe ke parasysh ata janë njerëz që po ta dinë që aty ka kokainë, nuk besoj që ata e marrin përsipër ta bëjnë transportin. Ata janë punëtorë, i thonë shko merr kontejnerin, shkon për ta marrë ai dhe ta sjellin. Ata nuk e dinë se çka brenda, jo. Dhe prandaj hetimi deri tani nuk shkojnë më tej, po ngjelin. Pa partnerin dhe qenin thuaj, pa partnerët që tani qeni nuk flet. Qeni e bëri punën vet. Ma dim se më kujtuam nga ky qeni, në ka qenë një kohë që një qen Durrës ishte qen shumë i mirë, fakt kur ne e kishim shkollën e qenve në atë kohë, kapi brenda 2 muajsh kapi 4 ngarkesa, sigurisht që atë ishin ngarkesa të vogla, po ka ide. Qenin thuaj? Jo, qeni çai bën. Mbas muajin tjetër na erdhi lajmi, nuk e di mbam antenoni se kemi publikuar në media atyre, që qeni u hodh na kati 3 thurse se kishte marrë mbi dozë kokainë. Vran qenin thua. Po, qeni vrau veten thon, e kupton? Tani unë në rastin medias duhet liqni të qenin tjetër tash. Tani pa monitor. Në rastin konkret, unë uroj që të mos ia lëm përgjegjësinë qenit që ka gjetur. Këta kanë gjetur ca qen ndërkombëtar të tjerë. Ai qeni jon nga dhe shokët e tij të tij. Ai shikoj çik, ai qeni jon i shkëndij ishi i çuditur aty se por do të them diçka tjetër ta mbyll. Mbyll. E ta kam thënë emi Kjo pamje ta kam thënë kjo pamje kjo zëmendimin tim tregon se ka gjetur qenin. Sigurisht. Ta e kam thënë dhe emisionin e kaluar që ishin këtu për punën e bananave. Një misër i pjekur në Bregdet këtë vit bënte 1500 lekë vjetër. Kurse 7 banane bëjnë 2000 lekë. Tani 7 banane që kalojnë 2 oqeane për të ardhur këtu bëjnë 2000 lekë si një misër që e marrin në fushën e Xharrës edhe e pjekin. Tani me këtë fole që 7 banane bëjnë 2000 lekë të gjitha. Duket këtu që është arsyeja që kuptojmë gjithë tani, por unë kam një pyetje shumë të hapur për ty dhe për kolegët për ta mbyllur këtë moment,
se ne do vjojmë në emisionet që vinë. Kemi folur shpesh për kompaninë Banaking. Dhe kokainë të kapur për ngarkesat e tyre. Dihet që, siç e thash në fillim të emisionit, për sasira fare të pakonsiderueshme ose për shpërndarjes së ndonjë ligji dhe prandaj operon me shpejtësi dhe me forcë. Si ka mundësi që kompani vijon të operoj pa problem, dhe pasi e shkapu me drogë, ma dje dhe pse policia është sinjalizuar nga DEA, që kompania ka bërë trafik droge që nga viti 2014. Si ka mundësi? Kaq të korruptuar jemi ne, jo vetëm të gjithë, dhe me thënë, edhe media që e mbanë. Juli të shtrejnë e fjallik të sepse... Shtore këtu dhe të flasën dhe... A di që farishe veçanë sot në herët e tjera? Sot, që ditërish, pa shumë media, që nuk e përmëndin kur, ose përmëndin rastet atyre që kapishme me 7 kile, me 10 kile, sot e kam përmëndur këtë, dhe i e kam vënd në faqet par, a di pse e kam përmëndur? Se me sa duket kam baruar budgeti reklamave që ka qenë nga janari, dhe është sezoniri që ka njësu tani, dhe që ditërish sot, që media hapi, se i hapa ka sile para, nuk e thonë, jo, sot e kam thënë, sepse u kam baruar fondi, kam baruar fondi reklamave, dhe me që ka filluar sezoniri, ato duan budgetin e ri. Sot, prandaj, ky lajm ka patur shumë të për jehon, se edhe pësi sasi e vogël, ka sua me të tjera. Pra, nuk jam bërë kontratët e reja. Sot, në krasim e një tonëshin, sot është lajmë me... Nuk jam bërë kontratët e reja, më zhajt, dhe medjat me njëre thamë këtë gjithë. Sot kam për të tyrë, nuk i akuzër, nuk kam për të tyrë. E po mirë, tani që është i medjave, e shikon të su medja, në shumë ndryshe. Mose, një vetëm kaqë, unë nuk të doja ta përgjithsonit, se këto janë gjëra me natyrë të ndryshme. Media i shërben reklamës, po nuk është e përfshirë në këtë gjë dhe nuk ka për të tyrë media që të blokoj të kompani. Jo, nuk ka lidi me kompaninë. Media ka për të tyrë që... Në që se ju thoni aty sërish... Ska lidi me kompaninë. E titullin fakt duhet ishte që Banaking kapet për herën e 7 ose herën e 8 me miliona euro kokain. Si është problemi, se ami, nuk është problemi thjesht i kompani, se nuk... A mund të mbaroj? Jo, si i fjalli kam... U po thënë trot, shiko. Nuk e ka... Shiko që ka ndohë. Ne të në kemi kumbullu. Të tjerë standarti që ka përdoru. U fosin jajnë në bet. E kuptova më se kështë e qarë. Jemi me dope standart. O, kjo është e qarë, nuk është të probleme, jo. Po, mu po thëmë akoma më trosh dhe më ashpër. O i lirojnë gjithë, o i arsënë gjithë. O kryeministri, o ministri brëndshëm, o korporori përgjithshëm, o detori përgjithshëm i policisës, më prapa kësa kompanije. Po. Nuk ka si mundësi tjetër teorike, që këta njerës të jenë kundër kësa gjë dhe kjo kompani të vazhdoj herën e 10 që të stëfusi drogë. Pra, o kryeministri, o ministri brëndshëm, o prokurori përgjithshëm, o detori përgjithshëm i policisë. Zoti Muzhaqi, që kuptonë? Zoti Muzhaqi, po sepse dhe prokuroria... A gjithë për i damë, prokurori dodi tani momentet e fundit, qëfar kini ju? Qëfar mund toni? Ju lutem. Mund të them që me kaj sa shikoj nuk ka asgjë të re nga fronti përëndimit. Ca mund, sepse teknikalitetet që jep tani me shumë të drejt janë teknikalitetet që normalisht bota e krimit do t'i zhvilloj në përputhje me pengesat që do hasi rrugës apo me nevojat. Ajo që më del për para është që ka një kërkes të madhe për kokainën, për konsum. Njo më kotë vjen kjo kokainë, thjesht kryeministri jonë, në momentin që ka marrë pushtetin, ka marrë për sipër edhe tjetë, si më thonë, ndihmues, katalizator i përshpëtimit i procesin për mjetë Shqipëris, pasi në Shqipëri nuk e kemi pas në listat e trafiku drogave të rënda gjerin 2013-ën. Te kemi të ditur, të njohur dhe të strënjohur, sepse aje ka qenë periudha kur kemi hyrë NATO dhe kemi liberalizu vizat. Dhe më pas u bën të lojgjerash, që do të thot, për desa ka një kërkes tregu, për desa këto tonët kanë pa me interes, janë fut në tregë dhe kanë me farë mënyre, kanë zënë vendin të tregu ndërkomtar të trafikimit të drogave të forta, sepse në bashkohë me tani, tuk e ne nuk ka ishë konsum, mund t'jetë rritë konsumi, po jo në këto nivele. Shqipëri, po sigurisht Shqipëri është një vend. Rritët konsumi, për frymë popullësie e tjere, po prap duke pas parasysh që popullësie po na fjeron, edhe kjo. Pra shkurt më abeti, teknikalitetet ndryshojnë, sepse krimi është shumë fleksibël, struktura e agjensive lisbatuse është pak më burokratike, t'ju japi fakt për shemë, para se t'liberalizoheshin vizat, ju e mani men, administrata, qytetarë dhe thjesht, ne oficerët e policisë, duhet firmoshim dokumentet, mërshim leje, të plotësoshim kushte që të mërshim një vizë Schengen. Ndërkohë që dishim shumë mirë që kontingenti briste
me pagot 50 apo 100 eurose në për gjitha barët apo diskotekat e perëndimit, lirshëm, si dreqin shkoqin të atëherë. Pra, ka pas një lloj neshtësie nga strukturat perëndimore në këndvështrimin tim, pra nga ish kolegët e mi në ato kohë, e cila detyrimisht ka derivu në këtë situatë, ku pala shqiptare thjesht ka fillu të bjerë në sy shumë më tepër se çka qenë përpara. Sepse grupet tona janë bërë më të fuqishme, kanë kryer lidhje me ndonjë. Jo, po flasim për një kompani të cilës nuk i hyn gjem në këmbë, siç e thash në fillim. Po e tha se jam minja të të shëshë një teknologji. Dua edhe për jush një gjem. Nuk ka, shiko, kjo kompania se unë nuk merrem me detaje asnjëherë në strukturën time. Do merresh se ne këtë punë të kemi. O do jem pjesë e trupës operative që të merrem me detaje ose unë merrem me çështje strukturore. Pra në çështje strukturore mendoj që është kjo. Shiko, ju keni shërbyer në punojnë organet e sigurisë. Përveç tani jeni një ekspert sigurie dhe ju më mirë se të gjithë e dini që më mirë se të gjithë e gjithë ne këtu që kur një kompani kapet gjithmonë lemë, shishin lemin gjithmonë, ne themi kemi një frazë që kapet ajo që shishin lemin, po kjo kapet gjithmonë dhe si ju një gjenë kemë. Dikush kapet me 100 gram dhe paguan shtrejnë. Po flasim tani që ti di këto punë. I dim pra, për momentin, le të themi që një apo 2-3 kompani, se kjo mos të jetë bërë publike, po në tërat mos jenë aq publike, vazhdojmë punën. Nuk është e vështirë të zëvendësosh këto. Dhe unë mendoj... Mjafton të jenë ata që duan të bëjnë këtë punë, thonë. Mjafton që struktura, palca kurrizore të vërteta që është, këtë interes të vazhdohet. Atëre, zotja Bileke? Mendoj që kjo vazhdimi punës kompanisë është tregon se vullnetin e që ka një qeveri për luftuar trafikun e drogës. Sepse në qëse një kompani, një në dy ngarkesat e saj, ka ngarkes droge dhe vazhdon prej vitesh të kryej këtë aktivitet. Dreja thoshte që nga viti 2014. Prej 7, prej 8 vjetësh, atëherë kemi të bëjmë me një vullnet pro trafikut. Që shumë e thjesht, njëri që trafikon drogë, nuk mund të vazhdoj të bëjtë një të njërë në të njëtë vënd me leje dhe të po u kap, po su kap, kalon. Apo jo. Qartë. Kështu që kjo tregon vullnetin që ka kjo qeveri dhe ka filluar në 2014, në një vit pasi ka ardhur rinja në pushtet dhe deri sot. Me siguri ka një mbështetje që si shto dhe i tani, që unë e përjashtoj prokurorin e përgjithshëm, përjashtoj drejtorin e policisë, përjashtoj ministrin e brendshëm, sepse këta kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar të gjithë. Këtu vetëm njëri nuk ka ndryshuar që atëre, që shkoi ministri. Ka ndryshuar thoi këta, kështu që, pra, në qovë se kjo njëri ka 8 vjetë që punon, dhe 8 vjetë në mështetje, kushe ka mështetur të? Të gjithë të ka ndryshuar. Të shtojë, Bileka, mund shtojë dhe diçka tjetër, që është po në të njëtën linjë. Zakonisht, këto bëhen publike, kur partnerët futen në mënyrë vendimtare. Pra, i laboratori i drogës heroinës që u kapë në Elbasan, u futën Gjermanët, kur u kapën 600 kilet e parat kokainës në Durrës, u futën prapë Gjermanët. Ta shtim ka mundësit i të fut dea. Flasi pastaj për nga kjesa. Po u futën ndërkomtarët edhe këto tonës fillojnë e lëvizin nga pa. Nga kjesa si kjoj që mund... Po su futën vazhdojnë. Për nga kjesa si kjoj që mund jenë dhe dhurat, bile. Pa ne përse që unë nuk merë me këto emra, sepse për jetë dalë njërë... I falë për të kaluar nga kjesë tjetër me 310 kg. Dë arka ka qënë. Oke. Yli do të shtë diçka të mund jetë dhurat, kjo nga kjesë... Të kjo pjesa e kësaj. Shiko. Pra, pa që në një njeri i rënsishëm lartë të një... Jo, kjo të regon vullnetin. Masa e parë që mund mërë një qeveri që ka dëshirë të luftoj të trafiqet e kokainës, që ka vullnetin të luftoj, do ishte që këtë kompaninë të blokon të një. Yli, gjatë vizitës bëm Kolumbi, edhe në Ekuador, drejtoreshën e portit, bilis ku nisin, që është porti kryesor i Guayaquil, do më qyteti kryesor, sa të ishin 4 porte, se ishin një port, dhe ishin aq masive, pra, a ju tha ishë, ne në Ekuador, nuk arrestojmë, tha, pronarët e kompanive, deri sa e provojmë që ata janë të përfshirë. Kur i përmënda rasën në Shqipëri, që ne i marim i fusim brenda të parë dhe ta, sepse kështu kështë ndodhe në moment, ne i thashë i kemi marim i kemi fut brenda. Jo, tha, ne nuk i kemi futur brenda. Ne i fusim brenda, kur e provojmë të që. Ndërkohë, ne kemi një dope standart. Kur kapen këta me 7, 10, 12 kile, i kanë arrestuar gjithë, kam arrestu brenda. Ma dje, rasti i laboratorit të heroinës, i ati 200 kg që gjithë në brendok të hasit, a ishte dhe më flagrant, sa arrestuam pronarin e asaj shpisa tje, Gustav Shuti, 7, 18 vjetë, që kishe moshën e Provencanos,
Mustafa ne i vum prangat e qua Mustafa e shkret nuk dinte asgjë djali vet. Ase kishte haberin Mustafa atje, i vum prangat Mustafa se rrasën burg. Tani, në qofse ne vendosim standardin që Mustafën 78 vjeç e çojmë në burg, se ka dhënë ahurin me qira, atëherë ç'a duhet bëjmë me këtë pjesë? Nuk, shiko, nuk është çështje standardi, pra këto nuk janë gabime standarde. Sigurisht, sigurisht, unë po e them kot. Nuk po e them kot këtë gjë. A mund t'i themi gjëra troç? Po. Se vazhdimi themi standardi standardi. Unë po them diçka. Një kompani që fut 7 herë, fut disa ton drog brenda 3-4 viteve, e njëta kompani. Brenda një viti 3 ton. Është absolutisht, po ta them unë prap, ta përsëris prap. Kryeministër, ministri i brendshëm, prokurori i përgjithshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë, është mbas kësaj kompanie. Në qoftë se këta kanë vullnetin për të luftuar drogën, ajo kompani sot ishte bllokuar të pakën nga ana financiare, nuk bën dot më tregti. Import eksporte. Po çfarë thjesht? Se amin, në Ekuador, po nuk kanë si Ekuador. Shit, prit çfarë do të them. Në Ekuador, grupet shqiptare pa diskutim që fusin shumë tepër tonelata në Europë. Edhe një, edhe një. Por fresh flagrante fakti që po i fusin në Shqipëri, se Shqipëria nuk është vend e konsumit. Tani po flasim për kemi kthyer vendin në bazë operacionale të krimit organizuar. Ky është problemi jo. Po nuk kanë. Dhe a di kur e kthejmë vendin në bazë operacionale? Kur kostoja e futjes të një sasie kokainë në portin e Durrësit është shumë herë në lirë se në Anvers, se ai ne prapë në Europë do ta çojmë këtë, se nuk do ta mbajmë këtu. Atëherë pse e sjellim në Durrës? Ne e sjellim në Durrës se këtu kushton shumë lirë, atje të shkon të deri 25% e ngarkesës, të shkon për të paguar për ta nxjerr nga porti. Kurse ti e sjell në Shqipëri, sepse paguam vetëm 200 deri 300 euro për kontejnerin. Se sa ke futur ti në kontejner, ajo është aftësia jote. Jo, në fakt ne e sjellim në Shqipëri për këtë arsye, se mund të kapësh 10 herë me ton, me ton dhe ti vazhdon aktivitetin, jo se kushton më lirë. Kushton më lirë nga pamja e rrezikut të ulët. Po pikërisht kjo është. Në trafikun dokumentar drogës, të gjithë kanë një faktor që thon kaq do kapet, kaq do humbasin. Ne konsumuam kemi dhe dy pjesë. Mbaroj edhe një diçka të thënë. E fundit. Problemi kryesor se ne mund të flasim për raste të shkëputura, mund të flasim për raste të tilla që ndodhin për ditë. Problemi kryesor që kemi në Shqipëri është që sot qeveria shqiptare ka pranuar që ekonomia e drogës është një element i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare. Pra ne kemi një politikë të qëllimshme pro drogës, duke e përdorur këtë ekonomi si një nga furnitorët kryesor me investime në ekonominë shqiptare. Sot ekonomia shqiptare mbahet vetëm nga tre burime, nga borxhi publik që përkthehet pasaj në punë publike, kemi marrë miliarda borxh publik, që ne nuk flasim asnjëherë për borxhin. Ne kemi për një dhe me këtë borxh shpërndajmë, bëjmë kontrata publike dhe shpërndajmë dhe mbajmë administratë në fagjerat një. E dyta janë dërgesat e emigrantëve që mbajnë familjet e shqiptare dhe treta janë parat e drogës, pastrimi i drogës. Shqipëria, struktura ekonomike e Shqipërisë ka marrë fund. Ne nuk prodhojmë më, nuk kemi më inovacion ekonomik, nuk kemi më investime tuaj, kemi përzënë gjithë të huajt në Shqipëri, edhe dy që kanë ngelur po i përzënë dhe dy banka që kanë ngelur. Pra sot problemi politik është i tillë. Droga, ekonomia e drogës, me gjithçka, shikohet si një element i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare. Dhe kjo është politikë e qëllimshme. Prandaj kjo politikë çon tek amnistitë fiskale, tek pasaportat e arta, tek të gjitha politikat e tjera që qeveria shqiptare merr për të favorizuar këtë lloj politik, pra këtë lloj politike ekonomike. Dhe një vend i cili e bazon të ardhmën e vet ekonomike tek ekonomia e drogës është vend pa të ardhmë, jo vetëm të ardhmë ekonomike, por edhe pa të ardhmë politike. Okej. Ishin minuta, shumë minuta, të cilat ne i konsumuam për ngjarjen e BEFT. Beft jo, ngjarjen që na kapi në çastet e fundit, se ngjarje të tilla ndodhin vazhdimisht. Ne lëmëruar gjithë vitin. Gjithë vitin me këtë punë ne lëmëruar të tilla, por ndodhin momentet që ne ishim dhe jo shumë përgatitur, por përgatitshim për kishim skaletuar si thua emisionin e radhës. Jo, fakti që ishim kaq të lëtçitur tregon që kjo është dukuria që zakonisht ne flasim çdo moment mes natës. Mes natës mund ti themi të sakta. Nëse hyn ma uni aty sakta se kontejneri tjetër. Ai shu, ai shu kemi folur. Nëse qeni do të meritani shkon te gabimisht në kontejneri tjetër. Ne jemi për këtë. Ne jemi atë. Ne jemi gati ta diskutojmë përsëri. Atëre kalojmë te pjesa e dytë.